Katonar është një titull dhe neve nuk na është dhënë mundësia të jemi katonar. Në kohët e fundit që kemi kaluar me 50 vite diktaturë që nuk kishin pronë private, dhe pas me një çrregullsi totale. Katonari është term shumë i madh, katonari bën shampanjë, katonari bën gjëra të çmueshme, katonari është super titull bën nobiliteti që ti e trashëgon si profesion dhe e bën në mënyrë spektakolare. Kështu që fjala katonar, dikush e përdor për modesti, thotë jam katonari, them mos tritet me një kot, nuk është e vërtetë. Domethënë dhun vetë them gjithmonë që jam kandidat për të bëu katonar. Është term shumë i lartë. Kur mendon se mund të arrish ti është katundar? Unë mendoj se mua është gati i bjek bileta, shpresoj ideali. Stërgjyshi im Froku ishte katonar. E shuaj më mend duke mbyllur ullinin 97 vjeç. Dhe ky është vizioni i katonarit vërtet. Domethënë, ti 97 vjeç e mbyll ullinin as për djalin, se djali ishte 60 sa vjeç. Djali ishte plak. E mbyll ullinin për të lënë gjurmë. Dhe ky është vizioni i personave, i njerëzve që domethënë mendojnë për te vetes dhe mendojnë për te djalit vet, thjesht me lënë gjurmë. Kjo është për kujdesja që kanë me të vërtet katonarët. Dhe se si duhet jetë katonari, se si ishim ne para se na pritej shpresa për këtë gjë. Dhe lajmi më keq është se ku nuk ka katonar s'ka qytetëri. Edhe qytetar ka pak. E bukur kjo. Se më solle vet pak temën. E zëm se një moment ti ke dy djem, Martinin dhe Ndren. Po. E zëm se një moment vjen dhe atyri i rri ngushtë fshati. Ndoshta i rri ngushtë edhe Shqipëria. E vjen ai momenti që thot bab, unë du me i kjasht. Me thonë drejten, do ishte dë mërzit të padushim, por një nga ato shenjat e qytetërimit që do të kemi gjithashtu që do të jemi të lirë, do të lëmë të lirë fëmijët në zgjedhjet e tyre, edhe nuk është çështja tek do në fund funit gjithmonë kjo gjë do ndodhi pak për fajin tim për ta tyre, do thotë s'kam arrit të bëj si duhet pjesën time që të bëj të mundur që kjo gjë të ndodhi. Plus në fakt kurentri mund ta kenë edhe pjesën e lirisë për gjën. Por unë e kam të shpresa, kam vure për shumë tek sillet e tyre që nuk do jetë kështu. Kam përshtypjen se ato nuk do ta bartisin atë vend. Në fakt është gjë shumë e bukur se kur vjen në Temrizi dhe i takon të dy, janë aq shumë të lidhur me tokën. Domethënë, ke qejf të shohësh fëmijë që ende luajnë në dhe në bar me kafshët, janë aq shumë të lidhur me ato lëra që shumë prej nesh nuk kanë patur mundësi se janë rritur në qytet, po prapë kishim atë kontaktin me jashtë, atë kontaktin e lërave, realisht ku ti prekje me dorë gjëra dhe jo me gishtë dhe me taçin e një telefoni. Po këtë punë bëjmë për ditë, domethënë sidomos në treva i vogël, çoçi mëngjes, çënorin 6, sidomos shtunësh, shkon poshtë tek Vitoria që merret me 10, pastron 10, pastron vendin etj. Por e mundu mi dhon një jetë, mundohemi t'i japim shumë dimensionale edhe fëmijëve të mi dhe fëmijëve të vllajt Antonit. Për shkak sot ishim aty dhe ka disa ditë që ju kam futur mendje muzikën rock. Okay. Don sot i gjeta vet që Martini që është i madhi, po përkërkot e këtë telefonin nans e ACDC, dhe më thonë. Kjo është... Kjo është një lajmë i mirë. Po, kjo është një lajmë i mirë, sepse brezat e rinj, po dëgjojnë endë muzikë të mirë. Po, muzikë të mirë, kjo është. Du mi kultivu mi kujtë me bo katunin rock and roll, kjo është ideja. Në.